në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Studimi, gratë në menopaus ka nevoj vetëm për këto dy gjëra. Të mërë një kalqëm dhe suplementet të vitaminës D pas menopausës mund të përmjërsoj kolesterolin në mënyrë do më thënës e të gratë, Diçka e tillë vjen për shkak të niveleve të rritura të vitaminës D, sipas një studimi nga Iniciativa për Shëndetin e Grave. Studimet e mëparshme nuk i kanë dar efektet e kalciumit nga ato të vitaminës D në kolesterol, ndërsa studimi i ri vëreti se si kalciumi dhe suplementi i vitaminës D ndryshon nivelet e kolesterolit dhe se si vitamina D ndikon në nivelet e gjakut të gratë në periudhën pas menopauzës. Ata që morën suplementin e vitaminës D, kishin dyherë më te për gjasa të kishin nivele normale të vitaminës D, krasuar me ato që morën i lache që të suese. Ata që morën suplementin patën gjithashtu nivelet më të ullët të kolesterolit të keq LDL, nivele më të lartha të kolesterolit të mirë HDL, edhe nivele më të ullët të triglicerideve, Suplementi ishte veçanërisht ndihmës në rritjen e niveleve të vitaminës D të gratë më të vjetra. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.